Jemi rikthyer miqtë dashur, unë dua t'ju përshëndes të gjithë dhe jemi në këtë orë të dytë të transmetimit të Drejt për Drejt One Morning. E natyrisht, pas të gjitha informacioneve të para, të cilat ju i keni marrë në 60 minuta që tashmë përfunduan, fleshi informativ sigurisht na ka sjellë të gjitha detajet të përgatitura nga departamenti informacioni, dhe është momenti për Gentën, momenti për të na sjellë lidhjen e saj të Drejt për Drejt edhe në këtë fillim jave, e natyrisht për të përcjellë mesazhe të rëndësishme, gjë e cila bëhet nëpërmjet zërit të saj. Genta, unë dua të përshëndes më një herë. Të përshëndes edhe unë ty, Stella. Ne kemi nisur sigurisht debati dhe diskutimin për sa i përket post fitores të festivalit të 52 bashkëtar këngës për fëmijë. Në fakt kam këtu kastën e fituesve dhe pjesën e organizimit, të cilën e përfaqëson Manjola Lahe, një mikesha jona e përhershme. Megjithatë, se çfarë ka ndodhur, se si ka shkuar gjithë ky proces, le të themi festiv, po ashtu e po edhe një peshë të rëndësishme në kulturën tonë ditëve të sotme, unë menjëherë ju njoh tani. Me kënaqësi të uroj mirëseardhjen të gjithë ftuarve të mi. Faleminderit që jeni sot në One Morning. Manjol, të takoj puna më vështirë, koordinimi i gjërave? Shika, mua personalisht njëherë do më duhet ju them faleminderit shumë që na ftuat, të kërkoj falje për syzet, po shumë diell dhe ne kemi shumë pak gjumë. Dhe pjesa e punës nuk është fare e lodhshme, por ne për një pjesë të stafit që kemi vite që punojmë, duke filluar nga drejtori i festivalit Kujti Malia, udhëheqësi artistik Roland Guli, redaktori i përgjegjës Bardhyl Hysa, skenografi Adnan Kastrati, edhe unë që marr përsipër edhe skenarin në këtë festival, puna fillon në janar. Gjërat bëhen, le të themi, në kohën e duhur, me përgjegjësinë e duhur, po duke qenë se realiteti ynë është ky që ne e dim fort mirë, gjërat janë të vështira deri në momentin e fundit. Ama po ti vesh në një peshore vështirësitë e punës edhe kënaqësinë e jashtëzakonshme që ne marrim prej fëmijëve pjesëmarrës aty që janë më shumë se 200 dhe që vijnë nga Shkodra, nga gjithë qytetet e Shqipërisë, nga Kosova, nga Malizi, nga Maqedonia, edhe nga diaspora, sepse kemi fëmijë që vijnë nga Zvicra ose nga Gjermania për të marrë pjesë në festival të ne në Shkodër, sigurisht që fiton kënaqësia. Kënaqësia është shumë e madhe, ajo energjia pozitive e fëmijëve është shumë interesante dhe shumë frymëzuese, me thënë drejtën. Ne kemi një vogluse këtu, është fituesja sigurisht dhe ka këtë trofeu në mrekullueshëm. Më lejo, pak të miq do të më falin, po prezantimin më të plot duhet ja bëj Manjola. Po, në fakt festivali mbarkombëtar i këngës nxjerr fitues prej votimit që bëjnë vetë fëmijët pjesëmarrës në të këngët më të mira. Shumë demokratike pra. Po. Shiko, po e thoja edhe në një intervistë pak më përpara. Është festivali mbarkombëtar i këngës për fëmijë, po gjithë e thrasin si festivali i fëmijëve. Dhe ka ngelur kështu jo thjesht për ta shkurtuar, por për faktin e thjeshtë se fëmijët janë në qendër të këtij festivali në të gjithë dimensionet e tij. Pra, ata këndojnë drejt për së drejti, spektakli bëhet për ta, janë vetë që votojnë, vetë i marrin vendimet. Kënga fituese këtë vit, ajo që mori më shumë pikë nga këta fëmijë pjesëmarrës, ishte Mami Mami Ma, me muzikë të zotit Luj Kalaje që kemi këtu, me tekstin Aulon Kalas, e orkestruar nga Alfred Kaçinari dhe i kënduar nga Eda, e cila, më duhet ta them, nuk e priste fare çmimin dhe është super emocionuar. Tani ai momenti kur ju tha emrin, si ishte? Çfarë ndjeve ti në atë moment? Në atë moment unë çdo gjë bë bosh fare. Kurse me çmimin, a? As nuk mendoja që do e merja, kisha ngelur në vend dhe më pas më shtyu një vajzë sa dil në skenë. Edhe mora çmimin dhe unë vusha me lot, nuk e tërë emociona. Çfarë përfaqëson për ty të marrë çmimin e parë në një festival kaq të rëndësishëm kur gjithë bashkëmoshatarët e tu synojnë, le të themi, por në tinë kohë dhe argëtohen? Synimi im është t'i bëj krenar të gjithë, ata që më vështesin mua, sidomos familjen, prindërit, edhe gjithashtu edhe kompozitorët e këngës sime. Gjithashtu desha dhe që të kënaqet të gjithë me këngën, që ta këndojnë ndër vite, domethënë ti ngelet. Bravo. Ti pra ke kënduar për publikun dhe këtë synon. Do këndosh pak tani apo pak më vonë, si duash ti? Tani. Tani. Merr ti. Nga pjesa e parë. Ku do duash ti? Ti e djeli qëndri botën jetën rezaton, ti e ana qëndri natën gjumin në dhuron, ti e yllia për dita që na orienton, ti e vetë margaritari ne na zbukuron. Mami, mami, ma, zemra ime shumë të don, mami, mami, ma, dore ngrot na ledha ton. Mami, mami, mam, ty ja ullje o një djel. Mami, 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 ma, veç që zime ti na sjell.
je një perëndeshë vërtet. Ti na kënaqe, na kënaqe. Megjithatë, ai çka le të themi ka futur ty në këtë vorbull kaq të dashur dhe kaq të ngrohtë me këtë tekst mrekullueshëm është Auloni apo jo? Do ta pyesim pak Aulonin, nuk kaloi unë këtej. Aulon, përshëndetje. Kënaqësi të takohemi edhe në këto kushte. Faleminderit edhe nga ana juaj. Faktikisht do doja të flisja pak për rëndësinë e festivalit. Është një festival edicioni 52 se radhe që përmbledh rreth vetes vlerat pa diskutueshme, kanë qenë fëmijë nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, madje ka pasur edhe nga Gjermania. Kësaj radhe ishte Eda, e cila renditej 23-ta, kanë qenë 24 këngë në tërsi, 12 natën e parë dhe 2-tën 12, po ashtu natën e 3-të kanë qenë 24 dhe kënga me tekstin tim, pra Mami Mami Ma, cila është po ta shikosh është një gjetje tepër interesante sepse kshu qelloi, flas për gjithë ata të parnishëm, e cila kënga i mbeti ngoj edhe pasi përfundoi festivali, ishte një këngë për bashkuese, duhet thënë, pasi edhe në momentin që u dha çmimi askush nuk lëvizi nga salla, ishte një moment tepër interesant, por unë do doja falenderoja shumë, kam pak konflikt interesi, babain tim, sa kompozitorin e këngës, zotin Ylli Kalaja, po ashtu edhe orkestrusin i cili me shumë mjeshtri, Alfred Kaçinar, një emër i afirmuar, do të thënë, jo vetëm te këngët për të rritur, por edhe për fëmijë, me shumë pjesëmarrje në këtë festival, Alfred Kaçinari, i cili natyrisht dha dhe vulën e tij. Do doja të falenderoja po ashtu edhe pjesën e palodhur të këtij festivali, Manjola e përmendi pak më herët, një dirigjent shkëlqyer, do të thënë, Kujtim Alia, i cili ka qenë lartësinë e dur për çdo këngë, korin e mrekullueshëm të fëmijëve, kanë qenë rreth mbi 90 fëmijë, po ashtu edhe emra të tjerë si Roland Guli, edhe Bardhyl Hysa, po ashtu zotin Osman Mula, i cili ka qenë regjizori i festivalit, janë emra të cilët, duhet të thënë, me karrierën e tyre dhe me emrat që kanë lënë, sigurisht dëshmojnë vetëm sukses. Dhe ky festival ishte i tillë kësaj radhe, jo vetëm se unë nderova me çmimin e parë, cilin nuk e prisja, duhet të thënë, për hir të vërtetës. Pa tjetër, sepse unë kam marrë pjesë dhe herë tjera, sigurisht që ishte një çmim i vonuar për mendimin tim, por që absolutisht ishte çmim tepër interesant dhe për momentin që erdhi, pasi ka qenë një moment tepër decisiv për familjen tonë. Por babai do të shpjegoj akoma më tepër. Mirë, para se të kaloj tek zoti Ylli që do ta lësi ëmbëlsirën për në fund për sa i përket peshës së punës pa diskutim, dua pak historikun e marrëdhënies tënde me festivalin e fëmijëve. Duket se thej është i vonuar çmimi, se duket i ke punuar hap pas hapi, po patë një gjetje shpirtërore, ishte edhe ky një dedikim që i bëje mamas me që babin e kishën bashkëpunim? Tani kjo këngë është kushtuar shumë mamave, Eda thotë është kushtuar mamas Edës, unë e kam kushtuar nënës time, ndërkohë që kjo këngë është kushtuar çdo nënë shqiptare, do të thënë. Edhe Manjola ka një vajzë të vogël e cila ishte në kor, besoj se edhe vajza ja ka kushtuar Manjolës këngën, pra çdo fëmijë ja kushton nënës dhe po pikrisht, pra ky ishte edhe më saktë simboli ose ajo bulza e këngës që ne do donim që çdo fëmijë ta kishte në mendjen e tij, e cila natyrisht u krijua me sukses ditën e djeshme, por nga ana tjetër do doja të thoja edhe këngëtaren, sopranën e Mirnjon, Rakipe Karaj, e cila është marrë me zërin e kësaj vogluse, ka punuar shumë dhe unë, siç e thash më herët, kam marrë pjesë në disa festivale, do të marr pjesë sërish, pavarësisht marr apo nuk marr çmim. Kësaj radhe ishte një triumf nga ana ime, por sigurisht që do marr pjesë edhe më tej. Kam bërë edhe këngë për pleqtë krujës unë, po kësaj radhe fitova kjo është. Këtë dua të di. Ti tani do ngelesh i tekst shkrues i lidhur me këto grup mosha të saktuara apo mund të shohim edhe më tej? Jo, unë e shikoj veten më shumë te këto grup mosha me që fitova çmimin, kjo është ide. Ja. Konflikti, jo konflikt interesi, po e tha haptas di fare. Zoti Ylli, faleminderit që jeni sot me ne. Është bërë një punë e jashtëzakonshme. Bashkëpunimi me djalin, po edhe me të rinj, po ashtu me Manjolën, një grup harmonik me sa shohun dhe rezultati është shkëlqyer. Po, është drejt, faktikisht për mua janë disa element të cilët bën të mundur që kjo këngë të kompletoheshe. Ishte elementi i parë muzika, elementi i dytë teksti, elementi i tretë orkestracioni shumë nivel profesional i kompozitorit Alfred Kaçinari, ishte dirigjenti Kujtim Alia, puna e Kujtim Alis, ishte skenaristja Manjola Lloja që për mua është fenomenale dhe ka bërë një punë. Ne jemi rritur me Manjolën, kështu që kur shikojmë akoma ka bërë një punë super të shkëlqyer, super të shkëlqyer dhe duhet të përmend këtu edhe koreografin Vladimir Seiti që kishte bërë një valli jashtëzakonisht të bukur që titulloshe Pinguinat, e cila krijoi shumë emocion në sallë. Dhe elementi i punit, domethënë elementi më i bukur ishte Eda, e cila me zërin e saj domethënë ditit të përcjell emocionet e këngës, e ditit të bëj për vete të gjithë spektatorin, dhe këngën e saj Mami Mami Ma ja kushtoi të gjithë nënave shqiptare.
Njëkohësisht edhe Manjolës, që e kam tu në krah, që ka një vajzë super fantastike, që ajo për 24 këngët ka bërë 24 kërcime. Është tepër e habitshme. Në fakt nuk habitemi për nga trashëgimia, megjithatë ndoshta habitemi për nga mosha e vogël që ajo ka. Patjetër. Patjetër. Dua të përshëndes edhe prindit e Edës, që e kanë mbështetur fuqishmërisht. Ne kemi këtu. Dhe televizionin tuaj Channel 1, që unë ndjek me shumë kënaqësi dhe më bë qefi që sot kemi prezent tek ky televizion. Si ish kolege me Aulonin, ne kishim dëgjuar për familjen e tij artistike, në fakt dhe për gjysmën e fisit artistik, po është vërtet kënaqësi që unë ju takoj sot dhe aq më tepër në fitim, në trofe, apo jo? Po. Është kënaqësi shumë e madhe. Ju falenderoj ju. Po. Po të them të drejtën që kemi dhënë kontribut 3-5 familjes. Unë, Auloni dhe i me shoqe Rakipe Karaj, e cila, dhe më thonë, me punë në saj, diti që Eda të përcjelli emocionet të publiku. Ndalem pak të kema njolla, tani më se janë këto gjërat sa para kameras, aq dhe post me cilat ti sigurisht je marrë dhe të zhdashur tjesh gjithandej, e shpërndarë gjithandej, apo jo. Pate pa diskutim bashkëpunëtor të mirë, pate rezultat të mirë. Flasim pak për fëmijët, pjesëmarrjen e tyre. Pati një selektim, si ndodhi? Sigurisht. Festivali Mbarëkombëtar i Këngës për Fëmijën Shkodër ka një specifik që është shumë për tu evidentuar dhe shumë e rëndësishme, që është kori i fëmijëve në këtë festival, i cili ndërtohet që në fillim të vitit përpara se të filloj puna për festivalin, me fëmijë nga qyteti i Shkodrës. Dhe ne këtë vit në festival kishim vendosur një kriter gati shumë strikt, do të thosha, që fëmijët ishin të gjithë nën moshën 10 vjeç. Dhe kemi patur shumë 5 edhe 6 vjeçar dhe biles unë po qeshja dje me prezantuesit e festivalit, me Milma Berishën që vinte nga Peja dhe Besford Idrizi, një aktor që vinte nga Shkupi, po qeshim me ta sepse gjatë provave, një nga problemet kryesore që një kishim, ishte konsumimi i vajtjes në toalet nga fëmijët e korrit. Sepse ishim me vërtet të vegjël, po çfaqja zgjati mbrëmba, ata qëndruan si burra në çfarë u bë humor me këtë gjë. Ndërsa fëmijët që vinë për të kënduar si solist, vinë normalisht si zgjedhje të kompozitorëve të këngëve dhe vinë nga gjithë qytetet e Shqipërisë, nga Kosova, nga Maqedonia, nga diaspora dhe ne i synojmë gjithmonë që aty të jenë zërat më të mirë për arsyen e thjeshtë se pavarësisht se festivali është i këngës dhe çmimin e parë marrin këngët, në festivalin tonë këndohet drejt për së drejti. Kështu që vetë zgjedhja që kompozitorët bëjnë nuk mundet kurse si të jetë një zgjedhje le të themi e rastësishme ose favorizuese për një situatë apo për një tjetër. Nëse duan që kënga e tyre të dalë mirë, dhe sigurisht që të gjithë duan këtë gjë, ata zgjedhin një këngëtar të mirë që është në gjendje të përballojë të kënduarit drejt për së drejti. 24 ishin fëmijët në konkurrim bashkë me këngët e tyre dhe mund të them që gjatë këtyre ditëve të provave her pas here, fëmijëve që ishin aty u është dashur që të shkëputen për të marrë pjesë edhe në audicione të tjera të veprimtarive mediatike që kanë në qendër konkurimin e fëmijëve dhe me thënë të drejtën nuk është batut, po është një histori e provuar ndër vite. Ne thoshim ja këtu në festival si vjet kemi fituesin e Gjeniut që do bëhet vitin tjetër, gjysmë finalistët e The Voice, edhe gjitha gjërat sepse kjo ndodh tashmë prej vitesh. Festivali është një trampolin shumë e mirë. Është një trampolin shumë e mirë. Pse? Sepse nuk ka të bëjë thjesht me mundësinë që dikujt i jepet në skenë. Ka të bëjë me atë ansamblin që krijohet aty në festival, ku fëmijët jo vetëm sjellin individualitetin e tyre, po kanë mundësi edhe të mësojnë. Sepse sidomos, dua ta veçoj këtë, për fëmijët e korit është një përvojë e jashtëzakonshme, që do të thotë, një fëmijë që e nis jetën e tij artistike në korin e qytetit të Shkodrës në moshën 5 vjeçare dhe merr pjesë në këtë kor deri 10 ose 12 vjet. Si minimum merr pjesë në 7 festivale mbarëkombëtare dhe si minimum ka në le të themi bagazhin e tij kulturor rreth, bëjmë një llogari thjesht, 25, po ato mund të marrin pjesë 5 ose 6 vjet, pra rreth 120-150 këngë, të cilat ai mëson me pentagram për t'i kënduar, me mësues për t'i kënduar drejt për së drejti. Pra ne kemi në përfundim, le të themi, të karrierës së tij në kor, një fëmijë 12 vjeç që nuk ka cover, apo ka këngë të tij 120.
normalisht, dashje pa dashje, përvoja në vite, puna me pedagogët aty, marja informacionit edhe akumulimi i vlerave, bën që këta fëmijë të jenë se jo artistë ardhshëm. Kështu ka ndodhur, kështu ka ndodhur. Është dëshmuar hap pas hapi. Dalëm pak. Jo, doja do të pyes jam fakt dhe për çmimet të tjera që janë marrë. Po. Ka padur në fakt 6 çmime për këngët, siç ndodh tradicionalisht çmimi i parë që u mor nga kënga Mami Mami Ma, pastaj ka padur 2 çmime të dyta edhe 3 çmime të treta. Do përpiqem që ti kujtoj të gjithë çmimet. Me çmim të dytë është vlerësuar kënga e Klodian Qafokut, është vlerësuar gjithashtu edhe kënga e Bardhyl Hysës, pastaj me çmimet të treta është vlerësuar kënga e Naim Krasniqit, është vlerësuar kënga e Alfred Kaçinarit, po dhe të përpiqem ta kujtoj Urdhro? Kënga e Dila e Nënës është vlerësuar me çmim? Jo biri, është kënga e Sokol Marsit, po keni të drejtë, është po Majmunin ku ta gjej që ka marrë çmimin e tretë, ndërkohë që Kesi Rustja që këndoi këngën e Dila e Nënës është ajo që mori çmimin e parë si interpretuese, pra zërin më të mirë të festivalit, ndërkohë që ne në festival kemi prej vitesh tashmë edhe çmimin e karrierës për fëmijën që merr pjesë shumë në festival dhe që si më thon e merr këtë çmim në edicionin e tij të fundit, pasi mosha nuk e lejon që të vi më të marr pjesë në festival dhe ky çmim ka shkuar në Durrës për Livia Qazimin, një vajzë që merr pjesë në qytetin e Shkodrës prej vitesh. Kënga e së cilës këtë vit në fakt është vlerësuar edhe si performanca më e mirë. Aja doje të dilë aktu se nga njëherë këngët marrin çmime dhe nga njëherë ngelen hite, ashtu sepse përfiten nga publiku i vogël, por dhe nga ne. Sepse kanë shumë fabul, përmenden lloj-lloj emrash, lloj-lloj situata, shkrijohen sepse ta lejon vetë mosha që kanë këta fëmijë. Dhe në fakt Genta, unë do doja ta nënvizoja këtë gjë. Këtë vit për mua personalisht në këndvështrimin tim që marr pjesë prej vitesh në këtë festival, ka patur një hop cilësor të teksteve. Sepse me thënë të drejtën, muzika ka evoluar, është zhvilluar shumë fal teknologjisë edhe fal normalisht përvojës pjesëmarrësve aty, se duhet cilësuar që në festival në ndryshim nga shumë festivale të tjera që le të themi janë pak më të grupuara, një kategori kompozitorësh marrin pjesë të njëri, pas marrin pjesë të tjetrit. Ne kemi fatin e madh dhe të mirë që besoj serioziteti i festivalit, po edhe qenia e tij unik e ka lejuar që të gjithë emrat më në zot muzikës shqiptare në Shqipëri brenda dhe jashtë rojeve të jenë aty. Dhe si po thosha, muzika është tashmë një vlerë e padiskutueshme. Këtë vit unë dua të veçoj tekstet, sepse ka kuptuar e gjithë, le të themi, fryma krijuese e tekst shkruesve, që është shumë mirë të flasim për fëmijët, për fabulat e tyre, për gjërat që atyre u interesojnë. Dhe mos përcjellim mesazhe. Po sigurisht, po mos përcjellim mesazhet e të rriturve përmes këngëve për fëmijë. Po të rriturit ulen me logjikën e tyre tek interesat e fëmijëve dhe nga këngët përcjellin mesazhet që fëmijët duan të japin. Pati dhe fëmijë që morën pjesë sigurisht në festival jashtë rojeve shqiptare. Sigurisht. Kjo nënkupton që në titull të festivalit, festivali mbarkombëtar këtë nënkupton. Në festival prej vitit 1993 nuk marrin pjesë vetëm nga Shqipëria, po edhe nga gjithë trojet shqiptare. Sigurisht ata i nështrohen testimit këngëve, pra këngët nuk është se po erdhen nga një qytet ose nga një tjetër hyn pa tjetër. Ka një seleksionim të këngëve që bëhet, sigurisht nga stafi artistik i festivalit, si vjet sigurisht që kishim këngë, fëmijët nga Kosova ishin nga Deçani, nga Prishtina, nga Gjilani, nga qytetet ndryshme të Kosovës, kishim një vajzë që vinte nga Shkupi, një vajzë tjetër që vinte nga Gjermania, do të thënë ka fëmijë që vinë nga kudo ku flitet shqip. Edhe kjo është pa diskutim një nga ato gjërat realisht më pëlqen ta cilësoj që askush më mirë se arti nuk mund ta bëj. Atë që politikës mund t'i duhet kohë për të arritur, atë që tryezave të bisedimeve publike mund t'i duhet kohë për të arritur, arti arrin në mënyrën më të mirë të mundshme, bëhen gjithë bashkë. Edhe është aq simpatike të shohësh aty te shkallët e hotelit ku fëmijët rrinë për shembull, edhe shohim filma horror, të shohësh për shembull si një gocë nga Skrapari ka shoqet ngushtë një gocë nga Gjilani, e një çun nga Durrësi lun me atë çunin që ka ardhur ku e diun se nga Gjirokastra, për shembull, kupton? Është kjo harmonia që fëmijët bëjnë me njëri tjetrin, që në fund fundit është jashtëzakonisht frymëzuese, thotë, "Okay, vitin tjetër do e bëjmë edhe më bukur."
Ju kam zili që keni qenë dhe keni përjetuar kaq. Shoh që keni mbushur me pozitivitet, me gjithatë harmoninë të bukur që fëmijët japin. Tani më undua pak lidhem dhe me studion në mënyrë që të marr pak dhe përshtypjet e tyre. Megjithatë, do ta mbyllim edhe një herë siç e nisëm, bukur me këngë, duke falendëruar pjesëmarrësit dhe sigurisht ato që ty të bën dalësh fituese, po mbi të gjitha zërin tënd dhe punën tënde. Mirë, e kam studion. E ke studion. Mirë, atëherë përshëndetjen e fundit e bën fituesja. Po mos ta kërkon edhe të këndojmë se nuk e dim këngën. Duam vetëm të dëgjojmë. Jo, patjetër, vetëm dëgjojmë dhe unë ju përshëndes duke uruar ditë mbar. Ti e syri qendrit udhën syti mi ke fal. Ti e fjala fjale ëmbël jetën ti me gjallë. Je nektari që ti dleta mja që mbëson. Je vet ajri, je vet jeta, botën vezullon. Mami, mami, ma, zemra ime shumë të don. Mami, mami, ma, dora ngrot na leda ton. Mami, mami, ma, ty e ullja një djel. Mami, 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 ma, veç gëzime ti na sjell. Bravo të qartë! Bravo, ti meriton duar përfitje të sallave që nuk kanë më vend të mbushen. Unë të falenderoj për gjithë emocionin e bukur që na solli. I këndove mamit tënd që patë aty, po ne ta kemi vjedhur gjithë këngën. Përshëndetemi. Faleminderit Genta. Përshëndetje Genta. Faleminderit për lidhje. Falenderojmë edhe të ftuarit që sot ishin bashkë me të në edicionin e 52 të festivalit mbar kombëtar të këngës për fëmijë, të mbajtur sigurisht në Shkodër. Aty ku çdo vit në fakt ndodh që të jetë traditë sjellja e zërave dhe talenteve të reja dhe jemi të lumtur që kemi mundur në këtë hapësirë të shkurtër le të themi të promovojmë në një farë mënyrë një talent konkret që ndoshta të ardhmes do të shërbejë si një artiste e vërtet. Do ndryshojmë totalisht atmosferën në fakt për sa i përket edhe diskutimit i cili do të pasojë transmetimin e One Morning sa herë për të referuar skemës së re të sigurimeve shoqërore. Natyrisht e kemi parë si kryefjalë, si një ndër temat goxha diskutuar dhe një informacion për cilin gjithmonë ka etje dhe dëshirë për ditur se çfarë po ndodh realisht me të apo jo. Cilët janë profesionet, mosha e të cilëve për të marrë një pension është rritur apo edhe është zvogëluar në bazë të kërkesave dhe diskutimeve me grupet e interesit. Janë plot 220 vende të punës që preken nga kjo reform pas pak. Pas muzikës do të jemi në studio për diskutuar për këtë gjë.